Je suis
¿Cómo es que te pegó un amigo? ¿Lo di por qué? Pas gjithas gjasave Usama Zeqiri është presa më e madhe e kategorisë bantam me 5 deri me 54 kg. Presim pra edhe vendimin e gjyqtarëve. Ky është gjyqtari kryesor Dativ Demodi, i cili e ndau të drejtën në ring, ndërsa ja pra Usama Zeqiri shënoi fitore me vendimin unanim të gjyqtarëve, dhe është që fitoria e parë e bokserit kosovari, cili shënoi fitore në turneun ndërkombëtar të boksit Adem Jashari 2002, dhe në kategorinë bantam i boksit. Jemi pra tek fillimi i rundit të parë në mes të Usama Zeqirit dhe Vasil Vashev. Me një herë pra që nga fillimi shifët tu grushtime të dyja nga të dy kundështarët, pra tentojnë që të dy kundështarët që në fillim pra të vendosin mbi fatin e tyra, po të vullosin fatin që në fillim të meqit.